Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Dashuria Arbanës dhe Eduartit u kurorzuan në martes këtë të shtunë më 17 qershor në tokën magjike të Toskanës në Itali. Premtimet e dashurisë u dhanë një ceremoni të paqë në kishën San Galgano në pranit familjarve dhe miqve të tyre më të ngushtë, të ftuarit më special duke se ishit tre, fëmijët e tyre, Joni, Djeli dhe Zoi. E bardha e fustaneve të Arbanës u dërt magjishëm në koleksionin e Geraldinas Pozës nga dora e stilistit të famshëm iranian, i cili ka veshur shumë personazhe të famshëm. Mbrëmjen e tijshme Arbana ka mbajtur veshur dy fustane. Natyrisht që pamjen e saj ajo e ka besuar dy personave me cilët ka bashkëpunuar pothuajse gjithmonë, Jetmira dushit për flokët dhe Arbër bytyshit për make-upin, të cilët frymzuar nga magjia e Toskanës dhe rrezatimi i lumturisë së Arbanës kanë krijuar një magji në pamjen e saj. Mbrëmja ishte madhështore dhe çifti e hapi dasmën në tingujt e këngës tyre të preferuar Kur jemi bashkë ne të dy. Festën e ndezën tingujt e muzikës së këngëtarëve shqiptar Angela Peristeri, Kladi Haruni, Bruno dhe Ylli Limani. Surpriza mbrëmjes së djeshme duket se ka qenë fakti se ka kënduar edhe vetë dhëndri Eduart Grishaj.